Grun super pjella. Grun e ka super mega pjellër. O ja hëngsha mutin o zë. A di çfarë pjellë ka grun? E ka zvicerjane O kam një javë ca pa shit shkoj. Po shtu më ke grun aty tu na pam vtek familja. Po është gruaja vet, o ja hëngsha pjellë, më shkruaj. E ka super mega pjellë da. Po ty vin Zvicër ta hëngsha pjellë. E ka dhe me letra. Se ke parë ti rob te motra. I kjo dhe prej TikTok-ut ta hëngsha pjellën e gruaja me ti senit. Po që ti qa pjellë, kush di si vjen era lafshës bythës pjellit, o sa ça parfuma shumë kesh. Qa e ma trupit lëkurë, Nikola Shani, që t'ja hap pjellin grus me të senit, ja unë kësha pjellin, o zot. Sa ka vujt në në motër, me dhe dhe kurva, ashtu mu, du mu lidh me i E di që më ka thënë për ty o thire pjedhi motrë, se unë un, mu më shajti, më vdek motra o ti laçjan, më shajti me stip, qa nuk më tha, edhe i hyna live e më vdek motra prap nuk e shajta, për Po kokë shkoj thotë jam Zvicër, po në motër shkoj dhonë, më këtë gruaja ti, pse ti do shkoj në Zvicër, pse unë kara si i do të avionit? Ai motër shim Ja djalë. si grum mbi pjellit. Ai Çka ka motër thënë shim motër, djali shajt. pa besë. Am ka am ka shajt. Po shpjell motra më. A the, Po çka si- ka thënë? Am ka shajt, ata ata e di, unë thosë. Më tha atëherë, mu vetëm më shaj tha firja se kam për ta kap. Pa pa ta kap karnin, vdek familje kam qenë në Belgjikë, tha mu do vi ta bëjmë sikur ne kena mu rre, bëjmë show tha. Ora Pjedhi pshim ai, ai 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 tani që po e shaj unë ta ka disa është e u gëzuar. Ai do famë. re. U, ai është kënaqet. O me ty seni tash, e po mos mos e bashko më me ta, se ke hangër Po s'bashkoha më me atë pjell motra me Ajo boça më rëpshi bashkë. më tisha. Ta garantoj unë, ta, ta garantoj unë një gjë se Kozaku, Ti pas në dalë Kozaku, ta garantoj unë Kozaku për për një 4 muaj nuk bashkohet më me ta. Qa la që. Mos ta gure do Kozak rëp. Bjerë O, me trimi ty që seni. do të si motra. Ma je për gru ta shi, se ti e ke menin TikTok për me bo gjira me kerra, me për ta shi, ku s'u marrë për pjellën. Jepja më Mi me ta ta di si qik për më pjellin, ta hëngsha grunën me ty seni. Po ka thënë Kozak, e ke super pjell. U bë vjen Që doje atë se dhe nuk ta të kesh zemër. gru. Kësha herë mu t'i vije lafshë me të pjellit, asla ja hëngsha pjellin me Jepja perioda. grunë me të Edhe me pis. perioda ja lepi pjellin. Ja lëpi Po shpa ja. derdi karin, do shkoj qi pjell me leksa 70 euro njënën gjysore. Po s'ke pse që një më burin kshi grunë e medit e rrët Sa karë. me po vari kaj, desa të pranoj ajo. S'do rri tash i paqi, se më eksitu karin rob. Rob, e qa pjella që kanë sidomos në përgjithësi të Kosovës, që kanë E, problema. Gjë, gjë mu, tashti, tashti do të tashti e mrapa do të vemi ligjin në TikTok më u sha me një një tjetër, jo ka gratë e ka fëmijët, për zotin. Po pse ai na shan nga gratë nga fëmijët? Ma ne, mirë dasha? më burr si inshallah s'pa sha më, naj se s'ka la fitër burr. Po jo më Po me ta kalajfita ishte shifsha, vetëm. ta shifsha shigen. E, Se po. djali s'po ta shaj sa është djali i Kosovës. Po, ma jo, mos e shaj mos e djali im, ajo budall. Kari, kari. Mos e shaj atë. A që kena vunë vulën ligjit që E hodhi thot stresi, story medin. Shumë mirë ka bon. Ti jape famë, rëpqimit. Ja, po si, po më Ti ta shoh. Po ku i ka se ka trup. Shik sa kam trupin, po bëj, po bëj fitness, kot po bëj, po bëj kesha se ku jam trup edhe me mrem gjinja për me përballu dajakun. E pas ka u edhe stresin story. Ta shif, ta shif stresi familjen, ta Ta shif shif lajshoni, stresi motrën, ta ja, me shif të kap Kozaku, stresi. ta shif Klevjo, ta Ta shif shif Shamon. të Arkimet lusha familjen mu në pjell. Bë me të kap dhe herë Arkimeti, po s'ta shiu motrën, në pjell në beso. Bë me të kap dhe herë çaj stresi. Ka, ka, ma ka, nuk ke e shku kam. ke bë tatuazh, sa pjell motrën është, ka bë tatuazh. Ka për ta Edhe bë tu pora stresi sha, me po me ka bë me edhe bë këte, keshe se dragua. kam qep me bë tatuun, keshe kam bë në dy kratë, nuk e kam bë, se më kanë qo që do, ma kanë prish fytyrën. Bir, i ka 42 vjet, as fëmi, as gru, as karrierë, jeton alo në dhomën e fëmijëve ku u kon pi kalama, burri 42 vjet e don alo sobën me, me, me nënën e vet, burri 42 vjet jeton me qira, në apartman me qira hajde të lagja, hajde të lagja, 42 vjet burri digjenerum, koza kurva, një pijanet, një narkoman, një lyps, një bythqir, E si kur puna këtij që ja fushin tritolin n'byth, ja djegin makinat dhe i postojnë fotot e videot e rrinë prap shok, ja ku shifet këta sa kanë burrni o bir. Nguci kërkon, po mu munu me më prej në me m'bo mu me mi thonë ato lofe që kom pajtune me njerëz, son mi thot ky mu këto lofe, hajde po thot ky në Tiranë, hajde ky kështu. Se unë e ve, edhe ve të Po, njerëz pra, shumë po, fort, na si edhe kom e familje. dol në shop, kam midis Tiranës, në shop kam e live hop, kam ju dol, kam ja plot shpirtin kejtve. Ju kallzoj, e shini. Imet. Ej. Kishe kom pa Pranoj lojën se po ta shi grun pell. Pranoj se po ta shi grun pell. Pranoj lojën. Pranoj grun ta shi. Pranoj pranoj se po ta shi grun pell. Pranoj lojën se po ta shi grun pell. Ta shi grun pell. Oli moti. Ta shi Denisën. Oli ta shi Denisën pell. Pranoj lojën ta shi Denisën pell. Pranoj ta shi. Pranoj ta shi Pranoj Denisën ta shi pell. Pranoj ta shi Denisën. Pranoj ta shifshmi Denon pell. Pranoj ta shifsha Denon pell ta shifsha. O ko me ta qi Denisën, ku marrë ko me ta qi Denisën, brim pill kena me ta qi Denisën, o kur. Prano lojën, hajde, hajde. A prano lojën? A prano lojën? Prano lojë, o klysh kurve, prano lojë, qa ke? Hajde, unë jam si stresi, qa ka? Unë, prano, prano lojën. Rezart. Se ti, do kozak. O Rezart. Del piti në Ahmed, mos ja po. Rezart, ti kur ke kur ke në Prishtinë ata punë të shike grun. Jotja, e të ndon e ki marr kurv artiste, e ki marr pornostar. E jotja ta merr karin me dy dur. Lëshon e lojën, pranon e lojën. E ti gruaja jote kështu ta merr karin goj. Pranon e lojën. Ta merr karin goj kështu. Kështu ta merr gruaja jote karin. Ju shifsha motrën, no me të kontrollo Ku me ta qi Ju shifsha rrugën të dyve se më shajtë të A me kallzoj shumë çka ke bo, fol. Çajti, çajti. Fol, fol, çi çka çka ke bo, se s'dua Allah. Unë ja kum qi Denisën këtë në hotel. Amen. Fol. Ja kum qi Denisën këtë në. Amen, fol. Unë ja kum qi Denisën në Gilan, ja kum qi Denisën në Zvicër. Ja kum qi Denisën në Gilan. Unë ja kum këpu Denisën të ja qikar Ja ka qi stresi, ja ka qi limi, ja kum qi une Ja ka qi stresi me karmal Kur ja ka fut stresi ka në ka dhënë pigojës Denisën. Ani stresi Arkimedi me karmal ja ka dredhu po e pe kur gjë si ka bulim huti çaj ka bo. Grujen, o burri kurvës. Po çaj ka bulim huti dhe stresi dyshe treshe. Kë moj ke videon, kë moj ke videon, kamerën po zonë. Ja ta ka qi grujen 110 kg, kur ta kom Videon krejt e ka, nuk po za. Kur ta kom kap Denizën, ja kom këput pillin, o kurv. Jo e merdi, 110 kg, kur ja fut çakarin në pill Denizës, edhe behia në gjojke. Ta kam këput o ta qi nusën. Edhe ja ki qu edhe Fabios në burg ta ka qi. Me ta fal Fabio, ta ka qi edhe në burg. Ta kanë këput o ta qi grun, o krysh kurve. Ta kanë qi Denizën, ta kanë këput, o burr kurve. Ti edhe nonën e ki kurv. Ku e ki babën? Ku e ki babën? Ka dhëna ku e ki babën? O Denisën Cico bashkohet. O Altin, të dua, o Altin. Në automatisht është tash brrr. Me Diseni ta qi motrën, kozak ta qi motrën, kozak E ta qi Denisa motrën. ka dal dal aman aman. Shani një minutë, shifsha. O Denis, të qati. Shani një minutë. Denisa me cica. Denisa me cica. O kozak luksi Po në tani me që i kërë motër. pjesë Kanë inqizu ata djem të Shkodrës. Tane kur ka ardhur kjo në Kosovë te unë, kësa e pa të nisë më konë lidhje me këto. Edhe kur ka, kur e pa kjo që unë kom lek, kom kerr, kom shpia, u kap u qi me mu, dy natë. Mo ky kurva e din që u qi me mu, edhe më ka veti, kom thonë po, ka thonë, s'ka der vlla, Në shtëpi do mësoj se më ke lon pa fjollë me, po të kallzoj. Më ke lon pa fjollë me, po të Kështu kallzoj. që Qifsha nonën pell. Qifsha Ishte do me mshu zemra do me mshu. Qifsha Ja a hin e live me shata qifsha Denisën pell. Hin hin shajta qifsha Denisën pell. Po, Ta no, kum je. qi grun ta kum qi. Unë ta kum qi grun. Unë ta kum qi, qi ta kum ta kum qi grun n'shpi teme. Denisa ka flejt dy ditë te unë, i kam edhe fotografiet ku me t'i qitë nesër. Denisës. Unë ta kum qi Denisën ty dy natë. Denisa u qi me mu në shpi teme. Ti ki ardhë në Zvicër, Denisa ka ardhë në Itali, kina shku, kina marrë Itali edhe ti ki ik, ma ki lon Denisën mu. Edhe Denisa u qi prap me mu. Në Gilan kur kina shku, Rezart, Me të shteni që ka në djali jot ka në i kozak braq Po djali im, por pala se ka marrë të djalin, më ja qifsha motrën, Primi ka më ngel ta djalin në shifsha Zvicër. familjen ka në kozak braq Më ka ngel djali në Zvicër, më ja qifsha rob, më ka ik meni. Jep ja djalin kozak Bjere braq Se djalin, kena o me të meto, hedhë gjysh me qifsha kena me ta grut. shif familjen O meto, Po bëjmë bjere thirrje djalin, o shqiptarëve. qifsha rob, se më ke bos, më ke smur, bjere djalin, o qifsha motrën. Jena O mërzit meti më tu seni, djalin bjere më të djalin, shif më qifsha motrën, o qifsha fisin. O Edhe më meti gjyq seni, rob, edhe më gjyq bjere Se djalin, ke më problem qifsha gotën Denoncoje. pjell, bjere djalin. Denoncojë Bjere në gjykatë djalin, më qifsha çikën mu më pjell. O ja hong shapidhin qikës vet, mos ma ngas më qikën e Bjere vet, djalin ja se do të pjellin. shi motrën mu më pjell. Bjere Kam djalin arrit se do në të garë. shi motrën. O Ja, me shi sham, e disa kam për ta sham motrë shimin. 3 muaj më vdek motra kam për ta sham. bëne gabim ti se hym atë pjedh motra, po ajo Po është do, qip. e, a të di pse u ziva, hyni aty më shajti mu stresin, o shoku, nuk mund ta shaj E aty pas, stresin se si aty ti. kesh ju pa, keshte. Se me shajt ai stresin sy ti, më shok, se unë stresin e kam shok, o plako, mu stresi Më më ta shifsha motrën në me ty sem ti shifsha kush takoj nozin ti shift motrat. Rëp pjedhu që e keni nozin sun jamin. Amin, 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 amin. Amin unë i pari. O të shkardhefsh, o unë do ta ha grumër o kara, ke grum super pjedh, o është ma A derë. disha gru e kam, o plako, me ja pa Pa, grun, ky në e boni rëp dhe si e e ka kari super drut pjedh. bërë. tha. Se ky ta ka pa Super grun pjedh e ka rëp. grun. Ja kam pas saktën. Rëp te motrët, a kishe byth e formume? U, qa trupi Po, karë. rëp te motrët, mos ma thuj, ma mirë mos ma kisha thënë. Po rëp. elegante, o Po dak, so ma rëp elegante. pjedhi rëp te motrët, a kishe byth me hangër. Bythën e ka të bukur aty, aty. Gjoks nuk ka fire, mos ngeli atri. Ka gjo, nuk prish pa byth Gjoks ato. nuk ka, po bythën e ka plakë. U ja hangë shapilli s'ma derdhi karën o zot. O rëp te motra që më ke Gjoks nuk ka vllai, se mos mërzitesh, po Ishte i gjoks nuk këshevi ka. pilli në në motë sa është të tërbom, do shkoj qi njënë Ej, me po leçe. gjej sekond, kam Ta kam derdhi një e pëqesore. kam një mënyrë tjetër, mund t'ja bëjmë gjoksin me reklama. Po s'ka nevojë më por se ja bëjnë alim që ashtu sikur e ka. S'ke se do më por gjitha i pill pa gjoks vari kar. E, unë higa, higa, higa se plasi sperma. Higa, janë. Higa, ju O.